Jo shumë, oj. Faleminderit. Së pari urime gjithë qytetarëve të vendit, pra gjithëve e për zgjedhjet e mira, e të lira që kanë ndodhur sot. I falenderoj gjitha institucionet e vendit për punën që kanë bërë. Edhe po ashtu i bashkohna festës në Suharek, ku po festojnë kolegët tonë, Aleanca, qytetarët e Suharekës i përgëzoj për fitoren e tyre, vërtet Bali Muharremaj është kryetar ma i miri, i bashkohna festës në Rahovec, qytetarët e Rahovecit i kanë vazhdue besimin kryetarit tyne, Smajl Latifit, i bashkohna po ashtu festës në Gjakovë, Ardian Gjini e ka arrit fitoren ma bindëse të mujshme, edhe kjo është një lajm i mirë edhe për Gjakovën, sepse vërtet ka bo punë të mirë. Po ashtu i bashkohna festës në Klinë, kryetari Zenun Elezi pra ka fitu bindshëm, edhe Deçani vazhdon me festu, edhe pse në rend të parë, Aleanca i ka fitue të gjitha komunat që ka qeveris me to. Është një rezultat i mirë, jemi të gëzum, vërtet është edhe një ndjenjë përgjegjësie, i lus kryetarët që të punojnë, ta shpërblejnë këtë besim me punën ma të mirë të mujshme. Kuptohet kjo na gëzon edhe se u konfirmu një besim i rritun për Aleancën në nivel nacional, sikurse dini kemi marrë për parti 87.500 e pak vota, po ashtu kemi rritë numrin e prezencën tonë, në 5 komuna do të qeverisim, në disa tjera do të bashkëqeverisim, pra është një rezultat vërtet i mirë. E urime gjithëve, faleminderit. S'po shtoj ma shumë, faleminderit me vjetë, faleminderit e juve.